Makoci do të mbetet përgjithmonë kujtim, por edhe amanet. E mbi të gjitha zotim për të ardhmen. Zotim se nuk do t'i harrojmë asnjëherë dëshmorët dhe martirët. Zotim se nuk do t'i harrojmë asnjëherë të zhdukurit me dhunë nga lufta e fundit në Kosovë. Zotim se nuk do ta lëmë kurrë përpjekjen për vendosjen e drejtësisë. Zotim se do t'i edukojmë brezat e rinj me të vërtetën e historisë sonë të lavdishme dhe se do ta ruajmë lirinë si thesarin më të çmuar që e kemi. Lavdi përjetë të gjithë martirëve të masakrës së Makocit, lavdi të gjithë dëshmorëve të kombit, drejtësi për viktimat, paqe e përjetshme, paqe e përhershme për shpirtin e tyre e përjetësi për sakrificën e tyre të shenjtë. Ju faleminderit.